taj që je musliman, a i dëshmon që je musliman, po në vetë për me këshyrë për shumë nuk falë namaz. Nuk falë namaz, po se mohon namazë, po që se falë për arsye, ja e më punë, ja e më nëzonë. A është kush nga me gjyku aton që është kefir? Asni, përsa i përket të tine që është vegjikimeve, njëri. Njëri, veprat e ti dëshmojnë se qësh është realitet. Ne nuk e dim se që kanë zemëra njëri. Përsa i përket të fatologi në gjelalu, humin e nësi dhe jëgullu e avin e me leho, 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 në munafik, kur i thot hoxha, beso bre falu bre qisht të ngombre, ju bre thot në zemi në kam atë mirë sësa ti, ju hoxha lartë, e për drithi muhabjeti, bërë një punë, shtu. Edhe akuz dhe i akuzojnë, hoxha lartë i ftojnë këtë vërteta. Me dik rrugën Allah o gjeli gjelani hu, atori ju i kalojnë me hajgare, ju i kalojnë hace. Edhe thonë ne edumë Allah. Si edonë Allah o gjeli gjelani? Pashtaj për këtë ati personi, hoxëllar dhe i fjallë, edhe të hershmit, prej se lepe ka ratë, në dilejë për atë që e thonë që a që se mohon namazin, që se mohon namazin, që thotë, me të vërtet Allah Gjellë Gjellë ka bëhë obligim, unë jam portatës, unë jam kështu, ka një di... Prej hoxëllarve që ka bëhë lecime, edhe prej se lepe dhe prej shkohonë, ka thonë që ki, isha Allah është musliman, pas ka musliman pa vekër, pëse me më shtu? Gjë e pa që dhe t'jabë në gari e njeri, dhe në kemë edhe është namazin. Si fëtë profetë sallat, fëtë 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 sallat, për qëfë se s'ka namaz, qish me rrugullohën, nuk rrugullohën e të punë. Edhe mos të mashtrohën ato vlazni, kjo kategori njerëzish që më ka dhonë fedva, më ka dhonë një mendim, hojsh filani, ka doktorat uraj, o shumë i mi, ka thonë ti muslimani, edhe që s'falisht të tush, la ilahi, la muhamdë rësullatin, Ebu Bekri i ka vra, i ka preja ato që kanë lënë zekatin, e zekatin është gradë maj ullet. Në që aspekt i gradë maj ullet, është në obligimeve e matë letën, përsa i përket gjikimit, është që e five po jo. është maj ullet. Edhe ka thonë, unë do t'i presë, do t'i luftoj, do t'i vrasë, pse? Pse kanë lënë zekatin. Përsa i përket në ma ështilë, kësa i feje, pa ështilë. Në mashtrojnë fedvat, apo mendime që kanë thonë, ca, edhe në qëfë si mundu me argumentu me ajetet Kuranit e me hadithet e profetit sallallahu alaihi sallam, po ti ma mirë, merë për shembull ti, profetit sallallahu alaihi sallam, shokët e profetit sallallahu alaihi sallam, dietarët, edhe ato dietarët që kanë thonë, kanë thonë këto mendime, ju mundu të argumentu. Realitet, s'kishin arritë këto gradëmi që, si, në ato këshin lirë namazin, se në qëfë si një hosht tjep, t'jep një fetva, shifje dhe për ati hoxha, e lejt në mazën se kur t'jep fetva, përndër, merë një për këtë ato që është ma e mira, ma e sigurta, që të sigurosh, që t'jesh ma e sigurt, i shtu dërimi zjarit, dërimi nahiret, e mos merë ato mendimet e lehta. Mos merë ato mendimet e lehta, sa ato që merë mendimet lehta, në fejnë Allah Gjellë Gjellalu, ato do t'hollohen, dhe të lehtësohën në përgatit në Allahun, në për dënin Allahun, në mësë për atyri që kapën për kësaj feje edhe i kapin që është të më të rëndësishme të kësaj fejes. Kanë qënë besimtarët e hershme, radhe Allahun, në mënë Allahun që ofte kërmë e që prej. Ato besimtarë që kanë jetu në kohën e profetit së Allahun, si ka pas shumë, ka thonë, o e dërgumi Allahu, ne po i shikëm që muslimanve o të bëfarës gjihadi, pëse nuk bëm gjihad me në gratë. Pra gratë kanë kërku gjihad. Rukë në Allahu që një gjihad. Se përmene vetë burë në gjihad, shi që qëllim është larta. Nga për të dhëmë e atine që i kanë këto qëllim e larta, në më dohë një arrinë. Jo me qëllim të ullë ta. Dë një atë i shikon vetë si, por. Por se nuk shikon por. Kushtë e në vetë kundërt. Në fejë shonë atë që, o, unë falë bajrami, në elhamdulillah, ka ti që s'fali, o, që ishe më vjefti. Ti që falë bajrami, nga që s'fali bajrami, jemi njësoj. Njësoj. Sa që vinë herë, po bajram, vinë ti thonë njësë, o, filani prezantaj, bajram, e fali bajramu. O, masha Allah, u bërë hoxhe më irë në ti. Allah në rrëzë. Allah në rrëzë, për atini që e thonë të vërtetën, e ftojnë këtë vërtetën, nuk u bëjnë lecime njërzve. Vetëm atë ku ka bëjnë lecime, Allah hoxhe në gjelë, ali u dukë në miti, je vende pa vende, Allah hoxhe صاهرات الخيل كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء